Zhivko është një nga ata mira ishte dënuar politik të Shqipërisë që një pjesë të madhe të jetës së tyre e kaluan nëpër burgjet dhe kampet e punës të regjimit komunist. Si të gjithë bashkëvuajtësit pas shëmjes së regjimit komunist, edhe ai aplikoi për të drejtën e dëmshpërblimit financiar për vitet e burgut dhe sot pas 27 vitesh demokraci, ai e ka përfituar atë plotësisht. Por ai shpreh se procesi i dëmshpërblimit ishte i gjatë dhe shumë i mundimshëm për ishte burgosurit politik. Në lesh në disa kampe, dënimi im ka qenë dënim politik, kom vojtur gjithsejt 5 vjetë heqetleria, të ratit, lërë kërqet dhe vetë. E cërria dëmë shpërbimit për të përndjekunit politik, ka ecë shumë kadal. Do të ishë një kujduaj që dëj përndjekun politik të rashgjimtar i burgosën, sot ka dhe të përndjekun politik që janë gjallë, që kanë bërë dokumentat me bënes që nuk kanë marë lekt. Ka disa shokë tonë që kanë mbi 15 vjetë heqetlerisë që duhet morën kisë 8-9 që Ligji nuk e lejon që të marrësh më shumë se 10 milion në një kistë, edhe e qëria shumë nga dalshme. Për kryetarin e degës së shoqatës së ishte burgosur politik të Shkodrës dhe kjo më madhja në Shqipëri, Zenel Drangun, tashmë ka përfunduar procesi i dhënies së plotë të dëmshpërblimit për ishte burgosur politik që ende jetojnë, gjë që sipas tij tregon se vitet e fundit ky proces ka ecur me ritme më të shpejta. Shumë mirë, po se kanë përfunduar të gjithë papërshtim të gjallë, por i kanë marrë të gjithë. Të të kise, me përjashtim një kategori që ka kënë rrëth 320 vetë, për arsye se këta kanë kënë skeptik, pra nuk kanë besu në dëmshpërblimin, ose kanë kënë jashtë shtetit, e s'kanë mujtë me bënë dokumentacionin. Dhe për këta, qeveria ju aprovoj me anë të parlamentit, që të marrin edhe këta përfitimin që i takon. Dhe këta kanë arrit me marrë një kiste dhe dy kiste, ku shka plesu dokumentacionin dhe në vazhdimësi, janë edhe ata për të marrë kistet në vazhdim dhe shumë shpejt do të përfundojnë edhe ata, janë 293 që janë ishte burgosën dhe 27 që janë ishte burgosën që kanë kalu në spital psikiatrik. Edhe për familjet e ishte pushkatuarve pa gjyë gjatë regjimit komunist, sipas zotit Drangu, ka nisur dhënia e dëmshpërblimit, një proces ky që është në vazhdim dhe që ka hasur edhe në probleme për sa i përket plotësimit të dokumentacionit. Kategoria të pushkatuarve pa gjyqë, pra domethënë që kanë pas vështirësi në zgjerrjen e dokumentacionit dhe kryesisht certifikatave, që janë detyruar me bë gjyqje, mas gjyqjes, dhe për këtë kategori, pra jo ashtu deri jeshile, që kanë marrë kisin e parë. Dhe janë vazhdim të marë që janë i pakic. Dhe kisi dytë është në vazhdim që i vazhdonë. Por është mangësi dokumentacionit për arsye të personave. Se mendojnë se është i përjeshëm numri i llogarisë bankës. Kurse një kohë që numri i llogarisë bankës ka një afat kohor dhe në 6 muaj. Ndërkohë, rreth 300 ishte burgosur politik që kryen dënimet e tyre në thellësitë e galerive të minjerave, tashmë përfitojnë daljen në pension në moshën 55 vjeç dhe nëse kanë 12 vite e gjysmë në burg në Nën Tokë, sipas kryetarit të shoqatës zoti Drangu, përfitojnë pension të posaçëm. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.